Simbolet kombëtare duhet i duke në fotografi. Si ky marokian edhe shumë tifoz nga kombe të tjera u mblodhi në sheshin e Dohas për para ndeshjeve të Saints në Kupën e Botës, në të cilat do të përballen ekipet e tyre të zemrës. Secili prej tyre shpreson fitore për të kaluar në raundet e eliminimit. Japonezët po përgatiten për përballjen e tyre me Spanjën në ndeshjen e fundit të grupit E. Sigurisht që do të fitojmë, ne do të fitojmë dhe do të shkojmë në fazën tjetër. Japonia nisi lojën e saj në Katar 2022 me një fitore befasuese 2-1 ndaj Gjermanisë, përpara se të humbte 1-0 nga Costa Rica. Ndërkaq Kroacia u përball me Belgjikën në finalen e fazës së grupeve. Djemtë Zlatko Dalić aktualisht kryesojnë grupin F përpara provës kundër ekipit të vendit të tretë Roberto Martinez. Of course we will. At least draw. Sigurisht që ne do të fitojmë, të paktën do të barazojmë, por unë mendoj se do të fitojmë. Shpresë për ekipin e tyre të zemrës mbajnë edhe gjermanët, për të cilët e entja mund të jetë vendimtare për të avancuar në Kupën e Botës. Shpresoj që të fitojmë sonte, do të isha shumë i zemruar nëse nuk do të kalonim. Gjermania u eliminua si kampione në fuqi e Kupës së Botës në ndeshjet në grup 4 vjet më parë në Rusi.